Të nderuar miq të ungjillit të dashur vlezër dhe motra, më Krishtin ja ku jemi së bashku në takimin ton për ditën e mesazhit ungjillit të ditës. Jemi në datën 30 dhjetor dhe kisha në ortodokse në afron të lexojmë nga letra apostol Pavli drejtuar e Brëmve kapitulli 7 vargu 18 deri vargu 25. Do përqendrohemi në vargjen 20, 21 dhe 22 ku na thuhet dhe meqense nuk u bë prit pa betim, sepse ata që bën priftërin pa betim, po ky me betim, me anë të që i thati Zoti u betua dhe nuk do të pendohet. Ti je priv për gjithë jetën sipas rregullit të Melkizedekut. I një dhjate më të lartë u bë dorzan i Suri. Apostull Pavli trajton uh, kryepërtërin e Krishtit, e cila ndryshe nga uh, e aronit ishte bërë me betim. ë uh, dhe këtu ai na përmend uh, 110 vargu 4. Zoti u betua dhe nuk do të pendohet. Zoti u betua për uh, priftërinë e Krishtit dhe nuk do pendohet sepse ajo do jetë një priftëri e përjetshme ndryshe nga ajo e Aaronit që do ishte e përkohshme dhe i takonte dhjatës së vjetër dhe ë uh, Jezu Krishti do vinte nga një tjetër fis ë uh, i Izraelit, nga fisi i Judës që nuk na përmendet se nga ai do jetë priftëria, por priftëria do ishte vetëm nga fisi i Aaronit dhe i Levit por Krishti u zgjoll ë uh, sikur e prift jo nga njerzit por nga perëndia sipas betimit dhe sipas rregullit të Melkizedekut. E kemi thënë dhe në takimin e mëparshëm Melkizedeku është një personazh uh, ë enigmatik në Bibël që na tregon se ishte i zgjedhur prift dhe mbret nga perëndia dhe ai e bekoi Abrahamin. Por për të treguar se ishte më i madh se Abrahami dhe uh, nuk na tregonet as lindja as vdekja e tij për treguar se priftëria me lkizëdegut ishte një priftëri e vazhdueshme e përjetshme. Edhe Krishti mori këtë priftëri sipas rregullit të Melkizedegut, një priftëri të përjetshme, sepse dim që Krishti vdiq vullnetarisht në kryq, por u ngjat si perëndi njerëj, ai nuk vdes më, prandaj ai nuk mund të zëvendësohet në priftërinë e tij. Por Krishti themeloi edhe një tjetër dhjat, dhjatën e re që uh, u b dorzan në përmjet gjakut të ti. Këtë në e kishtë e thënë dhe profeti Jeremia, pra ndaj lecëzojmë edhe në uh, Bibër të profeti Jeremia, kapitulli 31, vargje 33-34, këto fjalë. Pra kjo është beslidhe që do të vendosë me shtpini Izraelit në basa tyre ditve, thot Zoti, do të shti, armis, do shti ligjin tim në mëndjen e tyre, dhe do të shkruajmë mbi zemrën e tyre dhe unë do të jem Zoti i tyre dhe ata do të jenë populli im. Ata nuk do të mësojnë se cili të afërmin e ti dhe se cili vëllan e ti duke thënë një një zotin, sepse që gjithë do të më njojnë nga më i vogli dhe i tek më i madhi. Thotë zoti, sepse unë do të falë pa e tyre dhe nuk do të kujtoj më mëkatin e tyre. Prandaj, të dashur më krishtin, edhe në kishën tonë orthodoxe, ne kemi uh, prifterin e krishtit, që është një prifteri si pas rendit të Melkizedekut, një përfëtëri e përjeqme, një përfëtëri e dhijatës are, digjith, përfterin përfterin e re, dhe dhe gjithë uh, kërë përfëtërin dhe përfëtërin e kryen këtë shërbes në emër të përfëtëris së krishtit, që është një përfëtëri e përjeqme dhe e pa zëvëndësushme. Mendoj që këtu të ndalojme dhe takim për sot, për takuar në takimin ashtëm. Dere atere, miru pafshim.